Nën kolonel Carmino Rosciano, komandanti i Departamentit Operativ të Karabinierve në Firenze, ka kryuar skenën që mund të ndimoj në zbardhjen e plot të vrasjes, se Teuta dhe Shpëtim Pasho. Si pas medjave italiane, i biri qifti Taulanti lirohet nga burgu me 2 nëntor 2015, një datë rëndësishme për grupin e hetuesve. Pse? Sepse është e njëjta ditë që qifti Pasho zhduket, dhe me 2 nëntor 2015, ditën e zhdukjes së tyre, sipas Corriere della Sera, ata shkuan për ta marrë atë para burgut në Soliciano, ku 28-vjeçari sapo kishte vuajtur një dënim 4-vjeçar. Në qershor të vitit 2016, Taulanti arrestohet sërish për posedim të një sasie të madhe marijuane, por këtë radh ai dënohet me arrest shtëpie. Pas 15 ditësh ai arratiset dhe vijon të jetë ende në arrati. Nisur nga kjo, pista kryesore në të cilën hetohet është hakmarrja për prishje të pazareve të drogës. Taulanti është pika kyçe që mund të ndihmojë në zbardhjen e kësaj vrasje, sepse ai është ndoshta personi i fundit ose një nga të fundit që ka takuar prindrit e tij. Pista tjetër është ajo e mosmarrveshjeve brenda familjes, dhe pse referuar ekzekutimit të çiftit, vështirë të besohet se ajo mund të jetë bërë nga ndonjë anëtar familje. Koloneli tha se një nga vajzat raportoi se nuk kishte komunikuar me prindrit dhe nuk dinte asgjë prej 6 ditësh. Komunikimi i fundit me ta ishte bërë me 2 nëntor, ndërsa vajza denoncimin e bëri me 8 nëntor të vitit 2015. Denoncimi i personit të zhdukur u paraqit nga njëra nga vajzat me 8 nëntor 2015 dhe në të njëjtin raport, vajza thot se prindrit e saj ishin zhdukur për 6 ditë, pra 2 nëntor. Tha nën koloneli, ishte në të njëjtën ditë shtoi komandanti që djali i çiftit Taulanti u la i lirë nga burgu. Mbetje trupore të viktimave ishin bështjel me celafan dhe najlon, të gjitha të lidhura me shirit ngjitës dhe të mbrojtura nga ky lloj paketimi. Një tatuazh spirant me emrin e një qyteti shqiptar ndihmoi në hetimet për identifikimin e çiftit. Së pari u gjet një valigje me bustin dhe një këmbë të burrit, pastaj një me gjymtyrët e poshtme të gruas, në fund valigje e tretë me bustin e saj. Pjesa tjetër, gjymtyrët e poshtme të burrit, ishin fshehur në valigjen e katërt, e cila u gjet ditën e gjeshme. Nga krahasimi i parë që i është bërë gjurmëve të gishtërinjve të Kufomës, kanë rezultuar se korrespondojnë me gjurmët e gishtërinjve të Shpëtim Pashos, ndërsa rrjedhimisht mendohet se gruaja është bashkëshortja e tij.